Një nënditse me energji bërthamore e Marinës Mbretërore Britanike është raportuar gjatë orëve të fundit se ka mbërritur në detin arabik, duke rritur më tej tensionet në rajon. Sipas një raporti të Daily Mail që citon burime ushtarake, nënditja u nis nga Perthi më 6 mars dhe besohet se është pozicionuar në ujërat e thella të detit arabik verior. HMS Anson është e armatosur me raketa lundruese Tomahawk Block 4 me një rrezë veprimi prej rreth 1600 kilometrash që mund të përdoren për sulme në rast përshkallësimi të konfliktit. Dislokimi i saj mund të japë forcave britanike aftësinë për të ndërhyrë menjëherë nëse tensionet me Iranin intensifikohen, megjithëse Ministria e Mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar nuk ka konfirmuar vendodhjen e saktë të kësaj nëndetëseje. Lajmi vjen në një kohë kur kryeministri britanik Keir Starmer ka lejuar SBA-t që të përdorin bazat britanike për sulme ndaj objekteve iraniane, të cilat kërcënojnë lirinë e lëvizjes në ngushticën e Hormuzit.